Ao que nasce! Që shtu e keni dhejnë mërgjes. Dëgjo, shëndroni kështu si jeni. Maestro që si ka orë nga Prishtina, mjeshtri më i madh, shqiptar i muzikës, të na nderoj, ka sot veç edhe dy fjalë, se i ka dy mirënjohje speciale që janë jashtë konkurimit, dhe veç edhe këtë pjesë, pastaj vazhdoni me këngëtarin Armenin do ju kënaqësh. Maestro fjalë. Dashur, a u kënaqët njerë në festivalin hip bisedet gëzuar? Në festival pati dhe artista, të cilët artista që nuk ishin në konkurim, artista të mdhej me emër profesionista, të nga Tropoja, nga çdo vend, të cilët meritonin vlerësim. Ne nuk dham vlerësim për to, por ndërta, Qendra Kulturore Lu Tereza Tiran meriton një vlerësim, se nuk është një qendër më e re, një qendër e cila mund ishte edhe në konkurim. Po kështu, për këtë, për krajën, kontributin e dhënë në organizimin e festivalit kontar për kredit, japëm 2018, me një mirënjohje, jo çmim, gjithashtu, Lesh Gjin Prenga, gjithashtu, ky rapsod i një orë, merë kontributin e dhënë në shërbimin e atërë për meritat të veçanta. Bravo! Unë dojnë ndërrua, zoni. Faleminderit shumë Kosova. Jeni një popull mrekullueshëm. Faleminderit profesor. Faleminderit edhe ti Bilbili Kosova. Kjo mirënjohje shkon pra për artistin e madh Lesh Gjin Prenga, kurse në emër të qendrës kulturore Nën Tereza Tiran, presidenti i saj Tonin Drejaj. Maestro i adhuron Toninit. Faleminderit. Falenderojmë gjithë stafin drejtues dhe organizativ të këtij eventi artistik me përmasa mbarë kombëtare, njëkohësisht duke mos lënë, jo pa përmendur, por duke dhënë edhe respekt të veçantë, falenderim veçantë për profesorit. Respekte për të gjithë. Hajde të vazhdojmë pak të poni.